Fitoria më e madhe e ekipit kombëtar është pikërisht kjo që kemi arrit, që t'i bëhem njerëz krenar. Rrugtimi i kombëtarit shqiptare nga Aveiro në Yerevan emocionoi të gjithë njerëzit në vendet të të cilëve rrjedh gjaku kuqezi, nga Australia në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pikërisht ajo çfarë dhuroi përfaqësuesi e shqiponjave, shërbeu si frymëzim për idenë dhe zhvillimin e dokumentarit Battle in the Balkans. Dy producentët, Krešnik Jonuzi dhe Luftar Rama, treguan për Ora News nga qyteti i New Yorkut se si lindi ideja për këtë dokumentar. Ne si filmistë edhe si regjisorë dhe producentë shikojmë si një çansë si mund ta tregojmë një fabulë e bukur, jo vetëm për kombëtarën, por edhe për popullin shqiptar. Po ishte pak, nuk do të them të vështirë, po ishte pak shumë e rëndë, ama si cili film si do ta bësh, si do ta fillosh vetëm një ide ta zhvillosh, ta bësh një gjë realitet, është një gjë si nuk është e lehtë. Është një gjë e re, edhe është një ide e re, se nuk është vetëm për sportiva edhe për ndeshjet ato të fitojnë edhe jo, ama është mirë si do të fitojmë ajo, ama është një gjë si edhe mund ta tregojmë edhe në fytyrën e jonë si popull si shqiptar, mënyra dhe e këtij ekipit, se interesi i jo veç i shqiptarëve gjithkanë në botë, po edhe të Evropës tani është me shqiptarët, si jena si anglisht në world stage në Evropë. Edhe kjo është një chance si mund ta tregojmë këtë edhe fabulën. Edhe për ata njerëz që nuk dinë kush janë shqiptarë, ku është Shqipëria. Betejë në Ballkan është një titull jo shumë paqësor, por dy protagonistët tregojnë se qëllimi i këtij titulli është krejt ndryshe nga sa mund të perceptohet. Shumë herë mund të njerëzit të kujtojnë si është një titull, si diçka lufta, diçka ashtu, pa nuk është ajo. Ne e shikojmë betejën si këta lojtarët i kanë brenda vetvetes edhe si janë, si kanë betejën si i kanë secila nesër një si person. Producentët, megjithëse për momentin janë të përqendruar tek mbyllja e këtij dokumentari, nuk mohuan se mund të ketë edhe një vazhdim, sigurisht me në fokus kombëtarën shqiptare. Ne kemi plan ta mbarojmë këtë përpara, edhe dhe shohim si të kalojë kjo dokumentar mirë dhe shohim pas ndaj. Ama nëse do bëjmë një pjesë e dytë, ajo është diçka si edhe nuk dihet tani, ama kena qëllim po. Battle in the Balkans, pasi punë dy vjeçare, pritet të përfundojë në muajt e verës. Gjithmonë na ka mohuar si popull. Ne kemi qenë gjithmonë të ndarë dhe duke qenë pas mundësinë për të qenë të bashkuar.